Kuadër të fillimit të vitit shkollor, masat e marra nga bashkia shkollore, si çdo vit dhe këtë vit, konsistojnë në sigurimin e mjediseve vjetësame cilësore, krijimin e kushteve optimale për zhvillimin sa më normal të një procesi mësimor. Grupet e punës janë në terren gjatë gjithë vitit, ku me punën e tyre bëjnë të mundur ndërhyrjet, zëvendësimin apo zgjidhjen e problematikave nga më të mërishme që paraqesin këto objekte. Gjithashtu, me zbatim të kontratës së mërmajtjes, po realizohen punime në 20 shkollat e sistemit anëvendësor dhe 4 shkollat e sistemit të mesëm. Ka përfunduar dezinfektimi gjithë objekteve shkollore. Janë shpërndar gjithë materialet e pastrimit në të gjitha shkollat e bashkisë Shkodër. Gjithashtu, po vjojnë punime drejt përfundimit në rikonstruksionin të shkollës Jordan Misja, ku me fillimin e vitit shkollor do të gatit pres nxënësit e saj. Po realizohet një investim tjetër në shkollën Gjergjbat Martini Njësia Administrative Velipoj, ku po ndërtohen fushat sportive. Gjithashtu, një investim tjetër pritet të filloj në rikonstruksionit të racës së shkollës Mehmet Shpejani Njësia Administrative Shand, po ashtu dhe në shkollën Sejt Tagani Njësia Bërdic, po do ndërhyjet në eliminimin e lagështirës. Gjithashtu, vlen të përmendet që në ditët në vijim do realizohen dhe 3.000 metër katror lëvizje të fasadave. Gjithë objektet shkollore të bashkisë Shkodër furnizohen me ujë. Furnizimi realizohet nga rrjeti i ujësisë, gjithashtu në bazë të marrëveshjes që bashkia Shkodër ka nënshkruar me donator, është bërë e mundur dhe hapja kuseve ku furnizimi me ujë të mos ketë